Të dielën pas Krishtlindjeve, besimtarët ortodoks kujtojnë shën Josifin, të fejuar në hyj lindësës Mari dhe kujdestarën e Zotit Krisht. Ndërsa pjesa e Ungjillit të sotëm është kapur nga Ungjilli sipas Mateut, flet për përndjekjen që u bë Zotit Krisht nga Herodi, që kur ishte foshnjë, domosdoshmërinë e emigrimit nga Izraeli për në Egjipt dhe vrasjen e 14.000 foshnjëve për Herodit në Betlehem, I cili kishte si qëllim të vriste vetë Krishtin. E diela pas Krishtlindjeve mund të quhet edhe dita kundër abortit. Dita kundër vrasjes së foshnjave, edhe kur janë akoma në embrion, dita pro jetës. Gjithashtu, sot të krishterët ortodoks kremtojnë kujtimin e shën Stefanit, martirit të parë të krishtërimit. Vepra e tij përshkruhet në librin e veprave të apostujve në Dhjatën e Re. Kjo ditë, e cila përkon edhe me mbylljen e vitit që po lëm pas, I bën besimtarët e krishterë të reflektojnë për jetën e tyre, për familjen, për bekimet që Perëndia I ka dhuruar, si dhe për sfidat e ndryshme që kanë kaluar. Në ndim ju vinë tri personazhet kryesorë të ditës së sotme, shën Josifi, mbreti Herod dhe shën Stefani. Nga njëra anë, Josifi u tregua kujdestar besnik dhe pranoi në gjirin e familjes së tij foshnjën hyjnore, ndërsa nga ana tjetër, mbreti Herod u urdhëroi vrasjen e të gjithë foshnjave në krainën e Betlehemit, duke u quajtur si foshnjë vrasës, ndërsa shën Stefani, edhe përpara kërcënimeve me jetë, nuk e braktisi besimin e tij te Perëndia I vërtet. Sot të krishterët ftohen të mos I ngjajnë mbretit Herod, I cili u kthye në vrasës foshnjash. Fatkeqësisht, edhe sot foshnjat vritat. Aborti është vrasje dhe ata që abortojnë janë vrasës. Kisha ortodokse është kundër abortit dhe këto u predikon besimtarve të saj. Të krishterët sot ftohen që të ngjajnë shën Josifit, të jenë kujdestar besnik të fëmijëve të tyre, të formojnë familje me themele të forta dhe me Zotin në qendër të saj. Familja është e shenjtë dhe ajo përbën që lizen e shoqërisë. Kur familja është e shëndosh, atëherë edhe shoqëria është e tillë. Të krishterët sot ftohen të ngjajnë Shën Stefani duke mbrojtur të vërtetën me çdo kosto, të vërtetën e besimit, por edhe në të gjitha sferat e jetës. Mesha e sotme u mbyll me falënderime dhe mirënjohje për Perëndin, si dhe me urimin që të kalojnë bukur festat e fundvitit dhe viti I ri qoftë I bekuar dhe I begat.